Pyetja tjetër është kjo. A lejohet me blesh shtëpi me kredi nga banka? E kemi sharuar shumë herë dhe do të themi se nuk lejohet të blesh shtëpi me kredi nga banka që jep kredi me kamat. Sepse kamat është haram dhe musliman nuk i lejohet merr pjesë në haram, as me dhënje, as me marrje. Edhe nëse është 1 cent ajo. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se kamat është për mëkateve të mëdha dhe hyn në këtë mëkat ai që jep, ai që e merr, ai që ndërmjetson, ai që regjistron, ai që bëhet dëshmitar. Pra të gjithë këta hinë në mallkimin e Allahut të gjallë. Dhe kështu që muslimani duhet të kenë frikë Allahun dhe të largohen nga kjo lloj i veprimtarisë ekonomike që t'jen të pasur para Allahut. Kemi ligjërata që flasin për kamatën dhe këshillat e ulemave të vjetra dhe të rinj në këtë çështje dhe keni frikë Allahut dhe ndëgjoni ato, do t'i merrni këto mësime e do të keni qarta inshallah taala.